Neve Sad në intervistën kryesore është një këngëtar shumë i pëlqyer për publikun. Mahmut Ferati vjen për herë të parë edhe gjetët për ballë meje. Mirë se erdhe në Elite Show. Mirë se u gjeta. Ju përgjigjë për emisionin, një emision mjaft i qelluar, mjaft i dashur për publikun, që kanë dëshirë çdo herë të ta përcjellin pasionin vet, si Mahmut Ferati mbien me përcjell, mos flas më për tjerë. Faleminderit shumë për komplimentin, sidomos kur vjen prej juve. Skopës. Ka shumë pak kohë që e keni lansu edhe këngën e re. Qysh po jes si këngë dhe a jeni i kënaqur një? Për këngën e re, për baladën jam jashtëzakonisht i kënaqur, sepse këngën e kom mendu ta mon për me bo për Mahmut Feratin. Ashtu i kom thonë bashkëpunëtorëve mi, a që ka bo tekstin Fatmir Muja, po ashtu muzikën që vite punoj me virusin e Elitës 5. Po edhe Fatmiri tek shënuesi me të gati shumë gjën e këngë vaj. Ja ka gjetë fjalën e duhur për po, titull gjithmonë. Po e kom prek, i kom thonë Fatmir prek pa ka baladat e mia të mëhershme që i kom pas. Te kthehet Mahmuti se ato kanë bë bum, e thash pse mos më kthyje di tash tan kohë po shkojmë me do këngë më ritmike, shkojmë me kohën, të ecim me kohën. Po i thonë prek në ato temat. Dhe më thonë, gati është si kur isha i mërzitun, shko, thuaj, që i kom pas hite, kështu. Por kjo është pak ma e modernizume, është ma zbavit se konga. Por ku është freskia e kësaj që është duet? Po. Kam përnu së bashku me... Me Vjollca Selimin. Me Vjollca Selimin, këngëtare shumë e merituar nga Ferizaj, që kishte një diapazon, edhe ato imi njëftu nam me një fest 8 marsit bashkë kemi qenë në Ferizaj dhe aty ishte biseda, fjala. Lindje dhe ideja për po, bashkë. Po, lindje se kishte një med vërtet një diapazon të këndimit, një këndim një zakonisht mirë. Ta shpëse mos për e bon, ma ndë produksioni muzikor, vizioni Libunia, e ka udheq punën, është marrë veshtë dhe e ka bo për krajën e klipit që med vërtet jam i kënaqën dhe presë që edhe ma shumë të klikohet dhe të adojnë. Unë po thënë... A me ndonë që koha... ka qenë koha e duhun për balot, se zakonisht para kur fillon sezona verës, fillojnë edhe kongë ma ritmike, si do mos juve që ju duhun edhe për ahenjë. Pak mire keni... A ki rëziku pak shtu? Unë o dash bile balota si balota dash një mujë ditë për para me dalë ma herët, që kësaj kohë t'ja lënë kongë ritmike, me qenë se edhe kongë ritmike veç gati e kom përgatit, së shpeti ka me dalë mirë, po ma si ka dalë balada, ajo me sigurin një një mujë vënohet, më thonë ma vonë delë, se gjithëherë në kohën e sezonës kër vjen vera, gjithëherë me ndojmë, ashtu si thatë ju kongë ritmike, kongë verore, kongë ahengu, dasmash. O kur është kongë e mirë dhe balada dhe isë, heqë mos ja kaj ditin. Jo, ka... Balada të ju i gjithmonë i ka doshtë në gjithë. Ka dalë një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë që edhe vetë jëm befasu, se nuk e kom pritur në kongë njerë e kom vëllu si për veti, si që e bëj kongën si balada vetë. Mirë për moment ka qenë që virusit a banë, e bëj edhe duhet të regulloj, edhe doli një kombinim jashtë zakonisht i mirë që jam i knaqur. Zakonisht që shi e zgjedhë një këngëtartë për bashkëpunime? A i zgjedhë një jo, a ju zgjedhën ata juve? Po ka herë më zgjedhin, ka herë i zgjedhin, më varet tash prej momentit, prej... Kjo është fatë, moment, qast, kur që shi bjën, po ndë një herë i bjën mene dhe produksionit muzikort me cilin punëm. Do të kom qef me e bo një bashkëpunim interesant. Ndoshta në fillim e pret njëre pak me rezerva se a thu mërë a ban, a zban. Unë e kongën në timen që u prit jashtë zakonisht mirë ka qelë të ndofili. Ishte kongë, tamon Mahmut Ferati është ati ku këndonë, si këndonë, dhe zgudzojnë e të luj me kongën time, me karakterin e kongës time, zgudzojnë. Por, ta bëjmë një reper. Të shë qëshë më reper. A e menen Mahmut Ferati të bëjë kongë me reper, po Mahmushën menë më banë.
me MC Bekën, e këmbot, cilin e falemderoj, tha vi, profi tha për ty vi, se shkoj tha kërkun, nuk bashkëpunoj, po tha, në njimi moti e erë, po aqë mirë doli, aqë bukur, sa që... Shumë simpatike. Ja, ja. I dha një freski, su në këndëshën atë ritmin ta mama më të ferat ku jam, po kur hini e dhaj ma trepovatin e vete që e bëri. Stilin e vetë. Po, i dhani ma dhështi i kongës. A i njera pira në qësi? A i njera pira në qësi? I njo, kështu se më nga bjen. Cili kishe pas qep me pas në bashkëpunim të ardhëmën, se e pove që edhe një kongë me një reper del edhe një energji halo ma e përmbushën edhe ma e doshën ashtë e gjitha moshave, përshkak që sëtë shumisa atriveve ngujnë shumë rap. Edhe jep një farë energji edhe mundësh edhe në klab, edhe në hang, edhe ku do me pas që të konë. Cili i reper kështë bo bashkëpunim? Shifone me reper, kështu bisedoj, kom bised, krejtë, mirë po, mos bon tash më në të njësë, unë e fillova, veç të tjerë kanë fillu tash, meren të bon, do bo tash me tisë edhe unë edhe njërë, që po mos pëdallë, po po presë njërë. Po kom qëtë nga njoni me ma veç u kushtë pëlqa. E gjoj momentin kështu. Kemi pas i biset edhe me Ditoni, e Ferizajt, kom pas biset edhe me Goldin e me këta, ta shohim, ku e gjoj momentin që që i bjen, po njerë nuk jem të... Njerë po shkrit ta më populore, kështu me mojtë, që se bëj në kombinim tjetër, bëj me populores. Cili ka që në bashkëpunimi maj miri që me ndonë te që jenë di shumë mirë në qatë kongë? Me populores drejten me thonë, me kri që kom bashkëpunu, kanë qenë nivel. Edhe në kanë dashtë publiku, në kanë përgra. Spor jere kemi pas në me Milaim Mezinin, kanë të shumë ma hershme. Mandeje me Shaqit Sërvadikun. Mandeje që bom bumin matë madhë ishin me Shurete Belullin, që janë të bo dhe sot e kësoj dite. Mandeje me Flora Gashin vjetë. Kemi bo një album, që e kanë prit jashtë zakonisht mirë. Edhe tash së fundi e kam me Vjollë Selimin, që nuk do të thotë që nuk bashkëpunojmë edhe në të ardhmen. Këtë vore tash momenti si e presin publiku dhe çka. A mendojnë që dhe izin ma shumë bashkëpunimet kur janë me femna, me moshkuj, moshkuj me moshkuj, e moshkuj me femën? Jo, kuptohet. Ma mirë moshkuj me femën, sepse është dialogu ma i veçantë, ma zënë vend, kësha thonë. Ta shti mundesh me këndu me moshkull, por mundet me këndu në qatë stil po. Unë me këndu populore, e moshkull me qenë me repovat, me thëmbo në stil këtë tjetër, ashtu mundet. Kamë që mirë, po populore, mirë është krejt, po ndrysh është në bashkëpunimi me qenë femërë. A kina i do atë lirë për verës? A një bjullë krejt dotat? Je, gjejmë në njësë, ka problem. Jo, nuk e këtë njënë më martovish, po të pëzë për publikun që në ashtë adojnë dhe me të retërbu. Jo, në njënë, gjejmë diqka kërëm ma interesante. Shifë e këtë dosat janë interesant. Gjderë kërë shkëm diku në thënë, Mamut Ferati, Shyretja, Shkurtja, apo Motat Mustafa, Remzija, këta dhijunë, këntarët kështu në pëllitësi, Flora, krejt kështu, janë të zonë, i s'ka ato dhëtë mi zonë një vjetë për para, në marrin qovë, ka do që në jetë e linë. Edhe nuk të ndojnë heqë mjë tiraj që është në zonë. Shkojnë të shajtë t'i gjejmë të tjirë, ka në i do të në jetë e linë, mirë për ka do të për shemull që kërkojnë, për shemull 20 korikun, apo 25, 10 do të kërkojnë për qatë do. A ka do të që në, ku një jetë nuk thiri, një jetë qashtu jetë, A këne jetë thirë për shemëll në 10 herë, 20 herë për një datë, a ka një datë jetë. Qështu është... Qështu ka qenë muaj e Ramazanit? Për shkak që shumica edhe koncerte nuk kam pasë qëtë shumë. A ka e një gjatë muaj të Ramazanit? Muaj e Ramazanit është muaj i shenjtë, është muaj i përshëndes gjithë në muslimanët dhe u dëshërë i agjerim sa më të letë. Dhe isha Allah Zotë ja bënë kabullë këtë... këtë mund që e bëjnë, këtë humanitet, që është edhe mujë humanitetit, Ramazani. Ka ndoshtë të ndonjë mbrëmje jashtë diku që thiri se kështu, që është zakonsh me dasma, unë për veti jo, nuk kam. Në mbrëmje po, mund me thirë diku,
jashtë të mos në përdo diskoteka, po se dveçan të ujë që bëhen bashkë për Ramazan, nuk ka. Për Ramazan ka, është mirë me bëj badetin, a thëjmë, me majtë Ramazanin, me shiju vlerën e Ramazanin, e ka edhe ajo lezetin e vetë, kur mblidhet këtë familja së bashku, presim atë minutin e veçantë. Deri sa të vjen koha. Unë mendoj që është madhështi, e ka madhështi në vetë. Tu e pas parasysh që keni shumë neja, edhe a ju ankohon fëmit që s'pojeni prezent në përfestat në ndryshme? Po, shife, njëri u kur donë i arrin qëllimet, rrinë edhe me fëmi, rrinë edhe me familje, kështu me familje, kur thëmë edhe ma hapëtër, jo dje vetëm me shoqen edhe fëmit, po edhe me familjen përgjithësi. Së unë jam vinë nga Macedonia, kërë e gjej pushimi, më një shkojnë Macedoni, edhe atje bëjmë relaxin tonë familjar, që i marrë edhe fëmit, edhe mundona atë mungesën që nuk kam qenë me ta, tja është përblej, kur jam i lirë, bile, tja u realizuar të dëshirat, tja u realizuar të dëshirat që mos mua në kuat, di? Po janë ankesat se, sidomos do festa ma dështu, sidomos vitineri. Vitineri, unë e për viti se maj menë kur kom majt me familje. Ja jam në Zvicër, ja diku, po mas shumë të jashtë. Tash me sigurjet një mësu pa prezencën tone për vitri. Po, e kanë bo shpire i... Njarë me bo shpirtin e madhë me thonë, qitë vitri du me anullu, krej koncertet du me najt me familje. Po thonë, gotë gjdo vjetë që vjenë, thonë, mirë për kërëm thirin, e mamot, ajde si hovjet, me diqysh lindë një ide, po, mami po thonë, në kohen në veka herë, pëse mos... Se kemi mundësi në është mirë me... Me shvizu, thënë vetën. Që dhe familja me konë, edhe me së mandej, ato nështë që ato momente bashkurove të rije një, atë mungjesë, por dikur, thënë, mërë mami që shkoj se nuk pat asë programe, s'pat kështu, s'pat ashtu, nejtëm flejtëm, këta dhe unë, kështu bile shkove e bonë atë punën tonë, në prune, bile atë mungjesë që kemi qenë, dalim tash, shëtitim, apo bëjmë... Mas vitit rije dhe bëjmë që adojnë mas. Apo manifestojmë diku. A je i afë në kuzhinë? Në kuzhinë, unë e jam i afë, por në qëto të mija që di mi bo dhe i regulloj. Cili është specialitet? Për e di pëse, tomë pëse e kështu, së unë e jashtë familjës dhe më thonë kom dardë prej si fëmi. Shkollë fillore, si e kom kryje dhe kom arë në Prishtinë, shkollë në mesme kom kryje Prishtinë, fakultetin e kështu. Gjda herë kom qenë larkë familjës, s'ke pasqare, dashte, s'dashte, qysh dush, nash pasullin pregatite, nash gjëvesh, nash... Pas kare, Rami jetu vetëm pa familje, kështu që me siguri për deshe me pregatit që ka të rrë. Nuk lënë, ja. E s'pesa të shia, kishti në herë? Për i kom provu ka herë, për tash se e kom arri që limin në herë e bëj. A i ndimojnë bashkë shortës? Po, kur ka mundësi, po, pa tjetë. Na e kemi edhe gratë e krushës pjesë të emisionit Elite Show. Kena mi liru vendin që me regullu studion për ato edhe kemi më taku bashkë me gratë e krushës me shti spesa të shi. Tash jemi në këndin e gravet krushës. Komisafir Joni është këngëtari mirë njohër Mahmut Ferati. Bashkarisht me këngëtaren do të mundohemi mush trangu i të shi. Drejtën me thonë, mund bje kënësi që jam në këtë emision së bashku me ju për në ndimuar. Është një emision mjaft e qelluar, një iniciativë jashtëzakonisht e madhe dhe e mirë, po inshallah Zoti ju ndimon edhe çdoherë keni jo ju për punën e ju që e bëni me përkushtimin më të madh dhe pa lodhje fare, me dëshirën më të madhe. Po produktiviteti që bëhet me këto ju që keni fillu janë vendore, janë naturale, shalut gjithë poblin që t'ja bëjnë një përkraje, jasë zakonisht madhe për ju popo edhe për shëndetin e tyre, sepse është naturale gjithë që. Faleminderit. Do të vazhdojmë? Po tjetër. I marim këto një herë. Po.
janë produkte që konsumohen trezën e ton, anë kanë të Kosovës, po janë edhe produkte që i rralle nuk din mi konservu. Shumica edhe din mi konservu, po edhe ju dini mi konservu. Dishka po, për atë thashtë për janë dimoj s'ka të muj. Po edhe qëse i bëndi dishka ja zakonisht mira, është mirë, mos me reklamu shumë, se mësa mirë një zanatë dhe shpi. Edhe dojnë si shënë kontë mirë, a? Ja, shumë mirë. Nuk do me thonë që krejt me ditë me knua dhe krejt me ditë me konzervu. Ti kongën nga punën, kështu që... Bashkarisht po, arrihet. Që përshëm qëtu, unë është me qitë, milëshu ka një, ka një. Qa është të... I që atjes... Ne, se ka herë i bëj për pastrim, po këto vetëm kokën hoza. Kjo është produkti i gatshëm. Shumë i mirë. Veç është dizajnimin që duhi me bo pak me palu. Une jë zakonisht i di këto. E, po. Atërës pas ka nevoj me të mësu se për dike vetë. Me siguri kishti i të shi. Tregova ma herët, ndë njerë po. Shife, këto shpesh ishtin edhe në konë. Po, Për ka herë ishtin edhe rafshës. Unë e mora këtë pozitën e rafshës. Model, po mas mirëtit. U mosh që shumë mosh? Po. Kryesoria mbushjen përbën këngëtari edhe e kanë blerën e vetë. Do shte se ne bëjt sigur ju që t'i regulloni ashtu tamam me ato mirë, po për jap edhe unë atë kontributin ti. Kontributin e ju. Mund është edhe ma mirë me mush, po hajde mushës asë në karë dhe Lita se në kritikon. Elita, kur zhjen Elita, që din ma mirë e lëmë Elita. Elita Erta, o mbëndi. Unë jam të punu, jam të e bo një punë të imën qatë sa di. A ti kona të rongëj? Elita shumë mirë, se në formën që ka mush këj, zënë ma pak të ranguj, e kështu që ma lugari jo për neve, ma kesh për konsumatorit. Në më dhonë mirë është. Unë më dhonë për mendu për juve, kjo ma... Bravo, po, po. Për shikost, për me blejt teglën e mamutit, mujnë me shku fanpage-in ton Elita Rudi, ose për mes e-mailës ton elitshowofficial@gmail.com. Ju lutëm në apru diqka për me nënshkru. Pre regjis, me dush me qitë në shkrimi, në është me vullë e otja, po, dirisa përvazhdojmë qenka, për dirisa përvazhdojmë bisedën, farije, dy emisionet tash me cilat kanë me qenë të fundit, që ka ndodhë, pëse së mund është më ardhë? Për arsye që ka me utu zyrtarisht, jam eftune me një forum të bizneseve në qëritë të Zvicrës, ku jam pjesë e konferencës edhe unë, për arsye që produktet e tona e në trezë në Zvicër edhe jeshtë reklamimi produkteve tona. Hajde, Fari, hajde. A fësha, mamot, po menoj që veç ju keni naja në Zvicër. Jo, mu po vjen mirë që e bon këtë vizit edhe atje ku frimon... Mun është mi e këtë. Ku frimon shqiptari, është mirë ta provojnë këtë produkt, se me të vërtet e thashe dhe ma herët. Iniciativë shumë e qëllume, shumë e mirë, por është natyralë. Që të do është të mirë të regu. Në shkrimi ku do, a? Qeqë të nalë? A, nalë. Qeqë të. Këngëtari ku shka në për Cëri edhe në për Zvicër, ka me knu edhe me prezentu produkte tona, me thënë bleni se ka në treg. Me dëshirë në matë matë. Se për 2004 s'kemi fillu me eksportu për Zvicër, edhe e zakonisht mirë është të shku. Keni shëndetin, edhe ju e të puna, kështu si e keni fillu me atë iniciativën e juj,
edhe inshallah për krajnë gjithë popullin shqiptar kudo që janë. Inshallah. Inshallah. Faleminderit shumë Mamut që ke qenë edhe nuk ngurove që më ardhë dhe më mbush trongun me neve. Se shqiptarët kanë arë menojnë që fytyrat publike nuk shtin speca e trongut të shtin, po krejt shtin. E krejtve ja u kona. Vetëm tregoj të mos gravet krushës. Kur ti rrok zori i bën krejt. Mirë. I gjen gati, mundohen aty po. Mas mire e kanë mi bli hozër, jënë me qëmim ekonomik, edhe matë mira në tregë, jënë gravet krushës, badjava e kanë. Unë vetëm të i palu e posh qëfar madhështi e kanë edhe qëfar produkti jashtë. Vështë të i palu, për atë jëmë me Ramazane, zdoshta me... Me provu. Po, të ishte. Dëshirojmë ajgjërim të letë. Edhe faleminderit shumë që keni qenë në Elite Show, besoj që do shihemi prap kur e lanson një këngë tjetër, vjen edhe këndon edhe për shikues ton. Sot s'po ngucim më shumë, po ta letojmë. Po tjetër, faleminderit shumë edhe unë për gëzoj edhe një herë për emisionin. Inshallah keni shikueshmëri edhe më të madhe, ashtu siç e meriton. Faleminderit shumë. E pas kemë dorza. Po. Se unë du me përqaf edhe drejtoreshën e gravet krushës se mu nuk muna me pa deri në sezonin tjetër. Po, a, pa tjetër. Du mu përshëndet që shduhet, di që kam i mungu, se e nalit shumë këto epizoda. Kam jetë edhe një mujti në fillim të sezonës, ti pavishe me qelë speca ati edhe mirë. O, qërë zvi une për ty. Faleminderit shumë. Sko, përse, faleminderit dhe preju shumë të i dhe në mision. Fari. Ju dëshiroj edhe njerë suksese, shëndet e gjithat mojë. Fajnderit. A komet mungë, kaza? Po mëre. Shëshomaj. Do shihemi prapë? Mosu më të ratë thë? Pa tjetër, pa tjetër. Ljojmë shikues të edhe këthejemi pas marketingut në studion tonë. E tani si gjithmon, erdi koha për studion e magjis të Selma dhe Kace. Gazetarja Kaltrina ka dalë në sheshin e Prishtinës dhe ka përzgjedhur një vajzë që ta dërgoj në salonin e tyre. Le ta ndjekim materialin në vazhdim. Përshëndetje Tika. Përshëndetje. Që shëgjabe? Gentile. A i ki po emisionin me Elite Arude në Elite Show? Po. Për rubrikën me Selma dhe Kace, në kështë vranu më ardhë? Okej. Shumë Elite Show, në Gjermani vërtetë për cilëm këto dhe shumë është interesante, i tregojmë edhe tjera të klasës, kështë sa mirë shmin kohë në Kosovë, tjere, tjere, për ata, faleminderit shumë, ka qenë një eksperiencë veçantë.